Ja ku shush në krye, Evi Kokalari publikon videon që Edi Rama nuk do donte ta shihte kur dhe plas deklarat në fort. Aktivistja Evi Kokalari ka publikuar në video të vitit 2003 ku shfaqet Edi Rama me megafon në dorë në komisionin hetimor të kërkuar nga Partia Demokratike. Rama nuk e refuzoi ftesën për të dëshmuar në komisionin Oldashi në 2003-shin dhe në paraqitjen e tij u shfaq me megafon me thirrjet duha të dëgjohem. Mirëmëngjes, shqiptarët bëjnë mirë të zgjohen çdo ditë dhe të kujtojnë se KK në krye të tyre. Nuk mund të pres ky vend deri 2025-ën, seriozisht që jo, shkruan Kokalari.